Gjatë vizitës të ti në Tiran, Ministri Ashtë me Malit të zi është pritur nga Kryeministri Berisha. Projektet e përbashkëta dhe mardhënjet shumë të mira mes Shqipëris dhe Malit të zi ishën pjesë e diskutimeve në këtë takim. Kryeministri Berisha është për e ubindin e ti se pavarësia e Malit të zi ishte një njari e madhe, jo vetëm për Malin e zi, por për të gjithë rajonin dhe se aji e kishtë mbështetur forta të. Tuk e undalu në projektet e përbashkëta në takim u folë për bëshpunimin në turizm. Në funksion të kësaj, ata theksuan rëndësinë e zhvillimit të infrastrukturës mes dy vendeve, sidomos me zhvillimin e projekteve për rrugën shkodrë podgoricë velipoj Velipoj-Muriqan-Ulqin, si dhe mbi sistemin e interkonjuksionit Tiran elbasan podgoricë Kryeministri dhe Ministri Roçeu undalën edhe në projektet me liçencën e Shkodrës, projekte me interes të përbashkët. Në takimin diskutua edhe për zhvillimet e fundit në rajon dhe zhjidhin e statusit të Kosovës, ndërsa Kryeministri Berisha u interesua edhe për gjendjen e shqiptarëve në Malin e Zi. Ministri i përcolli kryeministrit Berisha ftesën e kryeministrit Malazez për një vizitë në Podgoricë, si dhe përcolli gjithashtu dëshirën e kryeministrit Gjukanović për të vizituar sa më shpejt Tiranën. Ftesës ju përgjigj me kënaqësi edhe kryeministri Sali Berisha. Malezi do të mbështetë variantin që do dal nga negociatat dhe do të ketë miratimin e Bashkimit Evropian për zgjidhjen e statusit përfundimtar të Kosovës. Kështu është shprehur ministri i jashtëm i Malit të Zi, Milan Roçen, pas takimit që zhvilloi në Tiranë me homologun shqiptar Lulzim Basha duke vlerësuar rolin konstruktiv të malit të zi. Basha tha se një Kosovë e lirë dhe e pavarur do të japë më shumë dinamizëm mardhënjeve të fqinësisë së mirë dhe stabilitetit në rajon. Gjetë bisedimeve dy palqe, dy ministrat undarën të këzhvillimi më teshëm i mardhënjeve me Shqipërisë dhe malit të zi.